Yes. Hadi.
Përshëndetje të gjithë, a bën t'ja fillojmë këtë tubim që e kena bo, bashkarisht me profesor, të fillojmë pikrisht me 1 minutë heshtje për ata që rallën për që ditë, që sot me jem të festu 17 shkurtin, ditën e pavarësisë 12 vjetor. Kisha lutë të qohëm 1 minutë heshtje të qëtë me kom. Gjithashtu i përshëndes edhe ata që nuk pa mundësi s'kan mujtë me qenë pjesë e këtij tubimi. Kisha bashkë dëshirë ma si edhe komandantat i kem të kalim fjallën, dëshira jonë është të kalim fjallën komandantat tonë. Mirë lo ma gjithë, ju në shërën një mësjarë dhe në këtë tubim, edhe pse nuk kam qenë pjesë e organizimit, në shërën një falendëru organizatorë, të cilët e kanë mësu edhe në kam dhe bashkë sot dhe gjithë neve këtu që jemi. Do të shreja spari t'juroj mirëseardhje, juve. Do të shreja të përkujtojmë komandantin tonë, generalin Shaman Shalin, i cili s'është më me neve. Mirë po, jeta vazhdon, na duhet vazhdojmë me punë tona, me prime tona. Personalisht më pëlqej ky organizim. I mirëfillt që është bo sonte, edhe pse kjo politika jonë sot, besa edhe një pjesë shumë me tonë, që janë këtë politikën tonë, janë munduar me gjitha kushtet edhe për na bojnë e përdit e më baja, kështu popullor që manifestimin për vjetorin e shtetsisë Kosovës, mirë po mos harroj. Shtetin për herë parë në histori, edhe të vetmen Kosova është shtet. Deshtëm apo s'deshtëm, kontribuam na apo s'kontribuam, prapë do të ishte shtet. Edhe sot është shtet, edhe është mirë që është shtet, edhe do tjetë për gjeneratat të tjera, mirë po. Këtë kontekst, në edhe si pjesë marrë të luftës, edhe si veteran të luftës të ushtrisë të Kosovës, edhe si pjesëtar të TMK-s, e cila për 10 vite e ma shumë, e rujti frymen e ushtrisë të Kosovës, edhe mbajti gjallë frymen e ushtrisë të Kosovës, edhe ka qenë një ndër parametrat kryesorë për shtetin temel i shtetit Kosovës, edhe pse kemi punu edhe pa pagese, kushtet jashtëzakonshme, të pashpume, të nënshpume, të përdjekur, të ndjekur, mirë po, na sot mundem me qenë krenar, se i kemi bo balë, të gjitha sfidave, të gjitha atyne ndërskamsave, të gjitha atyne shkopime në rrota që i kemi ndosë, kemi qëndruhe dinitos dhe kemi krye shërbimin tonë ndaj adhejtë. Kjo është merita jonë, edhe na duhet jemi krenar për këtë. Sot, si jetojmë, ku jetojmë, çfarë mënyre, të gjitha jemi atu ku jemi, duhet të jemi atu edhe të jemi krenar, të jemi ballar, sepse ne adhejët i kemi shërbyer. Me nderë, me respekt, me mund. Të armë, e armja duhet të jemi të lumtur, sepse, pavarësisht të gjitha, përderi sa të jemi ne, fillimisht si pjesëtar të ushtrisë të Kosovës, po ma tutje edhe si pjesëtar të TMK-s, kemi ndërtue një themel të fuqishëm, një themel të Kosovës, e cila sot përfeston 12 vjetorin, 13 vjetorin, edhe besoj, edhe jemi bitur që do të festoj për vjetore të tjera, pavarësisht a do t'jem na apo të tjerë. Kontributi i pjesëtarëve, fillimisht, ushtrisë të Kosovës, matutje, TMK-s, si themel
i FSK-s sotshme, që është ushtria e Kosovës, është i rënjosur, është i vendosur dhe atë nuk mund të alun askush. Mos harroj. Ne jemi ata që e themeluam, e bartëm luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, e themeluam në rrethona të jashtëzakonshme, të mundishme, trupat e mbrojtjes të Kosovës, dhe ne jemi ata që vendosëm themelet e forcës së sigurisë Kosovës dhe themelet e Kosovës. Për ata ju them, jeni krenar të gjithë. Ne kemi që ju të tregojmë gjeneratave që vinë, bive tonë, nipave tonë, kemi që ja tregojmë dhe mund të jenë ballak. Përjashtimet nuk duhet i ceki, mirë po, është një thënie vjetër e cila thotë, po mos ishin përjashtimet, rregulla s'do të kishe kuptim. Rregulli është ky. Ne jemi ata. Bashkarisht me shokët tonë që sjellën këtu, edhe me shokët tonë që i kemi marrës, edhe sjellën mo që i përkujtojmë ose si përkujtojmë, mirë po themelet e Kosovës janë këtu, për këtë duhet të jemi krenar dhe ju uroj një mbrëmje të bukur, të këndshme. Më pëlqen që ky shok, këtë numër, kishte me qenë ma mirë të shumë edhe ma shumë, po edhe këta që jem, mirë jem, vazhdoni, zoni u knashnu, edhe inshallah takohemi për të mira gjithë. Përmirë shumë. Mi murë do fjallë komandanti, por une nuk do të gjatë shumë. Sante penit vetën shumë të vogël para jush. Unë pa juve që atë periudën sa kam shërbyrë komandën e logjistikës nuk isha mujtë me bazë gjë. Ju falenderoj të gjithëve për punën që e keni bërë gjatë periudës sa kam qenë unë komandanti komandës logjistikës. Falenderoj shumë për juve. Ju kërkoj falje një pjesë që nuk mujta me i përshëndet dorë për dore, por për më spilon shokën kam shumë, ju kërkoj edhe njerë falje. Ne e bam luftën ashtu në mënyrën më të mirë të mundshme, një luftë të pastër si loti. Edhe pse disa e quajnë luftë jo e pastër, ata mashtrojnë vetveten. Ne ishim të mobilizuar pjesa më e madhe, disa e quajnë konflikt ushtarak. Nuk ka qenë konflikt, ka qenë luftë armatosur. Ju shërbyt në luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës ashtu që është mas mirëti, duke di se me ka kemi pas përballë. Ju e kyt misione juaj në trupat mbrojtësit të Kosovës ashtu që është mas mirëti. Një pjesë e tyre vazhdojnë në fizikë. Atyre ju uroj sukses dhe inshallah bëhet një ushtri e fortë ashtu që është e meriton Kosova. Unë ju përshëndes të gjithë nga zemra dhe më shumë të falenderoj ai që o bën sot shkaktar që ne jemi të bua sot kështu. Pas sa viteve ne jemi të bu bashk edhe inshallah i lutem Zotit që të kënaqemi. Ne në komandën e logjistikës kemi qenë sikur me qenë një familje. Sikur me qenë një familje kemi qenë. Kemi kry punën më të mirë të mundshme. I lutem Zotit që mos jetë kjo hera fundit, por të bëhemi përsëri kësaj dhe të rrim bashkë edhe të bisedojmë e të kënaqemi. Urime 12 vjetori pavarësisë të Kosovës, juve dhe familjes tuaj. Faleminderit shumë. Një bravo për të gjithë, më bje mirë që mas një kohës gjotë edhe pëjmoj emnat një për një. Vetëm është të ndjeri se s'pja di emrin a e qërë të që pijuj, kurse tjerëve gjithë dhe jam di jetër. A e që në lojë. E pësova mos e arrej. S'kom që kam nështu të shkam atje për kolegët e me, kolonel Aziz edhe në kolonel Kastrati i përfshin gjitha, do më që do të folë, unë vetëm e përshëndes iniciativën, shumë iniciative mire që më do më që mas një kohës
gjimi prapë bashkë. Besoj se këtë iniciativë sa vazhdojmë në një tradim për çdo vit këmohet një kohë. Mirë, është plotësisht në vend, dhe sot jam të punu në vend të duhur, zyrën e trashëgimisë të MK-s në vend të Ajet Kasnotit cili e ka është dalë në penzion, i uroj penzion të mirë edhe 100 vjetë së bashku me neve. E juve edhe familjes juve ju sharu vitën e pavarësisë të Kosovës, që keni kontribu për këti shumë, dhe ju sharu shëndet dhe gjitha të mirat të jetë. Faleminderit. A bërë veç pak qëtësi i lutë. A ko mundësi veç qëtësi një minutë. Një informacion shkurt. Kështu, në koordinim me gjithë kolegë dhe në pas kërkesat tyne, konsolidim edhe me komandantat tonë, morëm një vëlloj vendimit që këtë festa kemi tradicionale. Gjdo vit me 17 shkurt. Kësa jeri e kemi organizu në teritorin e Lapit, kurse vitin e arshëm, është saktu koordinatori, Bina Gashi, komandanti jonë, kolonel Bina Gashi, i cili do të merë përsipër organizimin në vitin e arshëm. Se ku vendin në njofton me ku. Besoj që gjithi një dakord me këtë vendim. Atëhere edhe muzika është gati dhe po filloj po knosim.